Gjithmonë unë u them edhe besimtarëve kur vinë regjistrohen për haxh, u them që faktikisht të shkuarit në haxh është një përgjigje të një ftese që nuk i dim se kujt mund t'i vijë. Kemi prej atyre besimtarëve që vinë regjistrohen dhe që kurrë nuk e kanë patur mundësinë që të shkojnë. Para pak ditësh ishte një besimtar i regjistruar, por që ndërroi jetë. E pati të pamundur që të shkonte edhe ndonëse ishte i regjistruar. Pra në vetvete, kjo është një ftesë që i bëhet nga Allahu xhelle xhelaluhu dhe lebejk Allahumme lebejk është një përgjigje e një thirrje. Nuk na vjen një thirrje nga dikush me ndonjë status shoqëror apo me një pushtet apo me një diçka tjetër. Na vjen nga Allahu xhelle xhelaluhu. E ku ka emocion më të madh, ku ka lumturi dhe gëzim më të madh që ti t'i përgjigjesh thirrjes së Allahut xhelle xhelaluhu ku thotë, o robi im, hajde, je i ftuari, miku im, mysafiri im në shtëpinë time dhe ti i thua, o Zoti im, t'u përgjigja. T'u përgjigja dhe ja, unë po vi, kam lënë pas çdo gjë dhe po vi. Ky është nga emocionet që gjithmonë i shoqëron besimtarët, duke filluar nga avioni në ritualet e tjera deri në momentet e përfundimit të haxhit. Dhe kjo është nga ato emocionet kryesore që besimtarët përjetojnë në këtë rrugëtim.